qëndrimi i Aliancës për Armin e Kosovës është publik tash e sa ku. Ne pa e ekvivoke e mbështesim këtë marveshje, kem thonë publikisht, dhe vazhdojmë të mbështesim, po kjo nuk ju vendos juve në një situatë kur kemi dilema, se edhe ne kemi dilema. Marveshja i ka pjesë që janë shumë të rëndësishme për vendin, po po ashtu ka dilema që duhet të trajtoj këj kuvend. Nuk është luft në tërpartijake. Qka ka bot, ne ish kryeministë, qka ka bot dikush. Na jemi të folë në vitin 2023, jemi në terë informativ për dialog, e kemi një marveshje, ne kemi dhonë qëndrimin tonë, po qartësia është legjitime.